Mirëmëngjes, jeni duke ndjekur ABC-n e mëngjesit. Data sot është 23 dhjetor 2019, është e hënë dhe ora 7:41 minuta. Ashtu që lajmërova qysh në krye të këtij emisioni, mysafir në studio kam profesor Agim Seranajn, i cili ka qenë edhe më përpara në këtë studio pas tërmetit, jo vetëm në këtë, në disa studio televizive, për të na shpjeguar edhe përse në pikpamjen inxhinierike të ndërtimit kemi pasur ndërtesa kaq të dëmtuara dhe megjithatë dhe të shëmbura ose në prag të shëmbjes, dhe si mund të bëhet riparimi. Pikërisht këtu ka filluar dhe odiseja e tij, sepse ai ka kërkuar, është dhe pjesë e Shoqatës Shqiptare të Inxhinierëve Konsulentë të Ndërtimit, ai ka kërkuar një akt konstatimi ose më saktë një formular të unifikuar për të gjithë në rastin e inspektimit në qytetet e goditura nga lëkundjet sismike. Dhe ka bërë disa konstatime tjera, të cilat më pastaj janë shoqëruar me largimin e tij nga puna si ish-zv.Dekan i Fakultetit të Inxhinierisë së Ndërtimit. Zoti Seranaj, mirëmëngjes, mirë se erdhën në studio. Mirëmëngjes, faleminderit që më ftuat. Faleminderit juve në radh parë që pranuat. E kuptoj që janë ditë vështira, në radh parë për shqiptarët, por edhe në pikpamje personale. Domethënë, ju keni qenë gjatë ditë të kohë në terren, keni parë me sytë tuaja çka ndodhur dhe në fund fare në vend t'ju falenderojnë, jashtëja është shpërblenj. Faleminderit, por kjo pjesa personale nuk është shumë e rëndësishme në fakt. Nuk është e rëndësishme, dakord. Për mua personalisht. Po, megjithatë, fakti që kanë reaguar kështu, diku keni shkel në kallo, domethënë, ose më saktë cilat janë kërkesat që mund të kenë shqetësuar autoritetet? Po, ndoshta, po unë nuk e paragjykoj dot akoma, sepse në fakt as nuk është e shkruar arsyeja e titullit, se është ndoshta edhe lapsus i dekanit që ka shkruar shkarkim nga detyra e ish-zv.Dekanit. Po, pavarësisht nga ajo. Thelbi ju vareni nga Ministria e Arsimit apo? Jo, në fakt të drejtën për ta emëruar dhe shkarkuar sipas ligjit të një neni e ka dekani. Po sigurisht ka procedura, të cilat unë mendoj se nuk janë zbatuar, sepse ishte në mënyrë të befast për mua informacioni, në një takim që sapo më thirrin më ktheu nga rruga nga Vora, ku isha nisur për Durrës, ora 11, mbrita në orën 1 në zyrën e tij dhe atje më komunikoi hera e parë që kishim kontakt në lidhje me shqetësimin e tij, po e quaj, për të mos bashkëpunuar dot me zvensin dekan që hamur. Që do të thotë, e drejta e tij, në fakt, për të zgjedhur bashkëpunuesin për të punuar e për të drejtuar institucionin. Pavarësisht se këto kanë procedura që duhet ndjekur, edhe procedurat janë në radhë të parë drejt atij që është titullari i institucionit. Dhe titullari i institucionit është rektori i Universitetit Politeknik. Kështu që unë pres, sepse këto ditë në qetësi e shtunë e diel pushim, sepse në fakt ne filluam dhe pushimet, edhe studentët nuk janë me, do të koincidoj që edhe ky njoftim ose ky vendim mua më dha ditën kur auditorët janë boshatisur nga student, nga pedagog, nga stafet ndihmëse në radhë. Kështu që edhe shtunë e diela më la pak të shplodhemi, pavarësisht se mediat nuk po më lini rehat duke më kontaktuar e duke më kërkuar, po duke mos qenë as vetë i qartë se si duhet të paraqitesha, mundohesha që me rektorin edhe me të tjerë kolegë të senatit të rektoratit, që janë dekanët, që plotësojnë tërë rektoratin, ku unë kam qenë vazhdimisht në të gjithë këto kohë në kontakt me ta dhe në shkëmbim informacionesh me ta, me qëllimin e madh që kishim së bashku që në këtë situatë UPT-ja të merrte rol lider në menaxhimin e gjithë proceseve të pas tërmetit. Edhe ndoshta është në proces, po të ngadalshëm kundrejt asaj që unë pretendoja për ta marrë këtë rol. Edhe nëse unë pretendoja që në mbledhjen e fundit të Senatit që u bë të premten e shkuar në datë 13, ky rol do të paraqitej si ofertë kundrejt qeverisë, ajo nuk u krye. Dhe kështu që me sa duket e mori më shpejt në dorë shoqata e shqiptare e inxhinierëve konsulent për ta kërkuar këtë rol, jo e vetme, po me të gjithë aktorët që janë treg, edhe prandaj organizoi disa takime. Ditë mbas ditësh me nga 4 ore, me nga 5 ore, me grupe pune, ku ndoshta emisioni i juaj tani nuk ka nevojë, ose nuk e di sa detaje të futemi, që prodhoi atë që bashkërenduan forcat specialistët, gjithë aktorët që janë në këtë treg ndërtimi, jo vetëm inxhinier projektues, po kolaudator, supervizor, shoqëri ndërtimi e kështu me radhë. Ju tani më thatë që në pikpamjen personale kjo nuk ka shumë rëndësi, domethënë sepse ju jeni një inxhinier me një aktivitet shumë të gjerë, pavarësisht se keni një aktivitet po aq të gjerë edhe akademik, domethënë.
Po, e vërtet është. Edhe në këtë pikpamje, në pikpamjen akademike, ka rëndësi, domethënë, e gjithë kjo histori. Megjithatë ju do vazhdoni të jeni lektor në universitet, apo jo? Po, patjetër, do të thotë, kjo nuk është vetë dekani, se ai mbashkë do të kishte dëshirë, ndoshta, aq sa ka marrë një vendim të tillë të papritur, mbase do donte edhe këtë ta. Ju keni konflikt personal me dekanin? Jo, nuk besoj, jo, kemi shkuar shumë mirë bashkë. Domethënë, ju mendoni që dekani ka qenë në presion politik që ka marrë? Nuk e mendoj dot, do të thotë gati shpresoj që është duke reflektuar ose duke kuptuar që ka bërë gabim dhe unë shpresoj që ai do ta korrigjojë gabimin, do anulloj vendimin, sepse gati kështu më paraqitet edhe kur bisedoj këto ditë me rektorin, edhe ai djeti çuditër dhe edhe ai po pretendon që këtë punë ta vendosi mbi baza reale, procedurale, edhe të shifet se ku e ka gabimin e pse ka nxituar vendimin dekani, se që ka i vetëm deri tani. Do thotë asnjë tjetër nga stafet akademike të fakultetit, apo studentët, apo stafet e rektoratit, që nuk e konceptoj dot se ka ndodhur. Do thotë të gjitha të habitur dhe asnjëri nuk e jep dot përgjigjen. Jo, uroj që të jetë një lapsus ose një mendim emocional i momentit për një arsye për një tjetër. Ashtu uroj, ashtu shpresoj, sepse përndryshe do ta fuste në një vështirësi të madhe, jo për një zëvendësdekan, i cili vërtet hiqet dhe vihet shumë lehtë, nuk është të nevojshme të rrijë edhe 4 vjet e 5 vjet. Unë vetë propozoj, kur kam qenë zëvendësdekan edhe me një dekan tjetër të nderuar që me tem shkonte më shumë puna, në fakt kisha produkt më shumë, sepse më pranonte të isha krah për krah, edhe për të ecur me ritmin e duhur, e nuk më jepte pengesa, kurse këtu duket sikur nuk më shoqërojnë dot ritmin, sepse ndoshta edhe koha që me shumë ritëm, edhe me shumë përfshirje, edhe mbase edhe kjo, mos koordinimi dot në ritëm të lartë, bëri këtë që në rregull do marr një zëvendësdekan tjetër, është drejtë e tij, domethënë, nëse është kaq e thjeshtë. Megjithatë, profesor Seranaj, pavarësisht nga komentet që i kanë bërë mediat, komente që i kanë bërë dhe unë, me thënë drejtën, që ne ja kemi faturuar një lloj presionit qeverisë, dhe unë nuk dua që ju të hyni në këtë lloj komenti, tek e fundit na e lënë ne këtë pjesë. Unë dua të mësoj pak prej jush që ju keni qenë gjatë gjithë këtyre ditëve në terren dhe keni bërë inspektime të gjithë godinave të dëmtuara për të parë dhe arsyet dhe cilësinë e ndërtimit. Tek e fundit ju këtë lëndë jepni në fakultet dhe është puna juaj që ju takon. Por në një letër që ju keni dërguar edhe kryeministit edhe presidentit, pra juve, shoqata e shqiptar inxhinierëve konsulent, ju kërkoni që akti i konstatimit të jetë i unifikuar. Pra, i do të thotë që kur të konstatohet që kolonat ose një godinë është e dëmtuar, të bëhet në një formular të tillë që të jetë edhe më kollaj për të hedhur në një database, por megjithatë të ketë një protokoll kjo punë, sepse këto janë çështje protokollesh inxhinierike shkencore. Pra, një godinë e dëmtuar shpallet sipas gradës A, B, C, D, E, nuk e di se cilat janë gradat që jeni ju, bazë të një protokolli. Jam i saktë për këtë që sapo thash, apo ka diçka për të shtuar? Kjo në fakt është shumë e gjerë dhe thellë dhe ka qenë pjesë e tërë atyre takimeve me 4-5 orë në një takim, takimet me grupe pune, si thash, filluan të shtunën, deri në 8, filluan në 4 deri në 8 të darkës. Pastaj grupi punës ka punuar gjithë natën, punoi të dielën me qëllim që të paraqiste në mbledhjen e dytë të datës të hënës, mbas dite gjithë produktin për ta kërkuar, për ta diskutuar përsëri me atë pjesëmarrje që gjithmonë ka qenë rreth 150 aktor profesionistë të fushave të ndryshme që operojnë në inxhinierë në përgjithësi të fushave të ndryshme. Po, kanë qenë inxhinierë që përfaqësonin institucione si UPT-ja, Polis, Universiteti i Durrësit, përfaqësonin shoqërinë ndërtimi në tregun tonë, përfaqësonin kolaudator, supervizor, studio projektimi, të gjithë aktorët që janë të përfshirë në aktivitetin e ndërtimit. Janë organizuar nëpërmjet kësaj shoqatës. Pra ajo luajti rolin e organizimit, po e kryen punën me të gjithë aktorët. Kështu që produkti që ju dërgua kryeministrit është një përmbledhje dhe jo të gjitha detajimet që u trajtuan në ato takime. Do thotë detajimet u paraqiten me PowerPoint janë slajde të tëra që pse duhesh kështu, sepse duhet të bindeshim ne njëherë se si do ta bëjmë punën nëse kryeministri dhe qeveria do të na e besojë vërtet. Se ka edhe që mund të mos jenë të qartë se ç'do të bëjnë midis nesh. Kështu që duhet ta bënim njëherë të qartë midis nesh, pranuam se si do punonim, pastaj guxuam që
Çfarë kërkoni ju konkretisht kryeministrit dhe qeverisë? Në fakt, për tu mirë kuptuar edhe me atë termi që filluat dhe thatë që na e lini, si e thatë që... E lini ne komentin, ne kemi komentin politike kështu me radhë. Presion politik. Po, në fakt, nuk është ashtu. Mendojmë ne profesionistët, në fakt, nuk është ashtu. Ne mendojmë që ne jemi radhë parë qytetarë dhe duhet të ndihmojmë qytetarin dhe pastaj jemi profesionistë, duhet të japim kontributin profesional dhe të japësh këtë kontribut profesional midis detyrës ndaj qytetarit, këtë do ta kryesh me anë të shtetit. Po. Edhe nëse shteti ka një qeveri, sigurisht me atë qeveri. Edhe kështu që ne mendojmë që ne jemi paralelisht për të ndihmuar qeverinë, për të ndihmuar shtetin, për të ndihmuar qytetarët. Dhe ne themi, dhe kemi bindjen, që nga momenti i ditëve të para, kur ne në tregë dhe në media kemi folur terma, të gjithë ne që kemi dalë, kemi folur në termat e inxhinierik, kemi qenë pikërisht në atë rrjedhën për të ndihmuar ose për të bërë detyrën më mirë ndaj qytetarit edhe pse jo ndaj shtetit tonë. Që t'ja dalim profesionalisht mirë dhe faqe bardhë dhe kësaj katastrofe natyrore që do vërtet energji të mëdha për t'u realizuar dhe nuk mund t'ja lesh asnjë grupimi qeveritar dhe asnjë grupi politik të caktuar. Më shumë se sa duhet t'ju alesh dhe ta marrin profesionistët. Ju shkoni përtej, pra ju kërkoni që kjo punë të menaxhohet dhe administrohet nga profesionistë. Sigurisht, ata kemi kërkuar që pjesa profesionale teknike të drejtohet në mënyrë shkencore, siç bota drejton, edhe që do thotë të drejtohet organizuar mbi bazën e autoriteteve profesionale teknike. Sigurisht, siç edhe atje kemi propozuar, sigurisht nën varësinë e qeverisë, konkretisht atje kemi thënë nën varësinë, se ne kemi propozuar dhe organogramën në organizimit. Dhe ne kemi propozuar që të krijohet një autoritet teknik rindërtimi në varësinë e Ministrisë së Rindërtimit. Qeveria mund të thotë direkt në varësinë e kryeministit dhe ne jemi të hapur për çdo lloj versioni. Dhe ky autoritet që në fakt mungon, prandaj duhet të jetë, të paktën në këto kushtet e rindërtimit të emergjencës, të paktën në këto, pa jo pastaj mund të marrë edhe fuqi të përhershme, siç ka në shumë vende të botës, që kryen rolin e përhershëm të këtij aktiviteti, pa u futur në detaje. Kështu që në këtë kuadër ne mendojmë se kemi dhënë kontributin mjaftueshëm, se në tregë ka konkurrencë të çdo aktiviteti. Edhe ne le ta quajmë që rolin e konkurrentit me shtetin, me shtetarët, e kemi ruajtur mirë. Që do thotë, ne ofrojmë, edhe nga ato që ne ofrojmë, qoftë në media, qoftë kudo që kemi ofruar, në mos 100% dhe asaj që ofrojmë profesionalisht, ne kemi vënë re që është marrë një përqindje të caktuar. Për shembull, herë mbas here problematikat e formularëve të fazës së parë, që ne i trajtonim, u përmirësuan në formularin e fazës së dytë. Apo tematika që ne ofronim për të u bërë në mënyrë digjitale dhe me website sistemi dhe ne në treg profesionistët e fillonim dhe e shfaqnim, e prezantonim dhe aftësinë e kësaj që po prodhonim, në të njëjtën kohë shteti me të gjithë organizmat e saj kryente paralelisht të njëjtën punë, ndoshta edhe më shpejt se ne, po qëllonte që i merrnim dhe i jepnim njëri tjetrit për të ecur. Edhe kështu që perfeksionohej njëra tjetra. Ja perfeksionuar her pas here. Ne në një tërmet të ardhshëm, qoftë shteti, qoftë qeveria, qoftë aktorët e profesionistëve, janë shumë të përgatitur. Ne gati, kur ta mbarojmë të punë, do jemi bërë ekspert për të vajtur për të ndihmuar në ngjarje të tilla që mund t'ju ndodhin në vendeve të tjera. Po më thua që jeni komunikuese. Ashtu mendoj. E ndjej kënaqësinë që marrim dhe japim kënjëri tjetrit. Tani, mbas këtij propozimi që e keni bërë zyrtarisht, ka pas një reagim nga qeveria? Ne, në fakt, kemi mirë kuptuar që prej ngarkesave që kanë qenë në kohën kur ne kemi dorëzuar qeverisë këtë propozim, po i quajmë, apo draft mënyre se si të organizohet kjo punë, kanë ndodhur ngjarje ku ka qenë samiti i Ballkanit Perëndimor, që kryeministri ka qenë shumë i angazhuar dhe qeveria, ka qenë edhe ngjarja e Spakut shumë me aktivitet që, si me thënë, për të qenë i vëmendshëm edhe kushdo ndaj tyre, qelloi dhe shtunë e diela. Pra, ne shpresojmë që nga sot kjo javë të fillojë me atë dritën e madhe jeshile kundrejt aktorëve. Po çfarë kërkoni ju konkretisht? Ne kërkojmë që të bëhemi sa më ndihmues, sepse ndjejmë dhe për detyrë. Po pra, dakor, po si që mund të marrin përsipër? Ju kërkoni ngritjen e këtij autoriteti të rindërtimit. Po, që duhet ta ngrej i cili përcakton, çfarë kompetencash ka? Përcakton kush godin shëmbet dhe kush nuk shëmbet? Jo. Është më shumë, është më lart.
është lider i organizimit të procedurës, që do thotë, ajo merr përsipër dhe ka për detyrë të prodhojë edhe standardin me të cilin do të punojë, të bëjë trajnime me gjithë aktorët që do punojë, do të japi, do të marri informacione dhe teknika profesionale për ta menaxhuar sistemin, edhe gjithë këtë ta ketë në varësi të ministrive që ju nevojitet për informacioni, patjetër, edhe mbase direkte nga kjo Ministria e Rindërtimit. Pra është një ent i cili lidh terrenin dhe qeverinë. Kjo është. Ne kemi bërë dhe në... Dhe këtë e bëni në pikpamjen shkencore. Po, dhe janë, qofse e fokuson edhe kamera do të këtu, se base nuk kemi me kështu. A mund ma japësh mo? Po, janë disa slajde, po këtu vetë një, kryeministrit i kemi dërguar në 2. Po, ajo ka detaje në shumë slajde, qofse do të merreshim me atë. Jo, thjesht për të shpjeguar organigramën, në mënyrë që ta kemi të qartë se çfarë është ajo që ju propozoni. Domethënë, e kuptoj që nuk është gjëja më profesionale e mundshme, por gjithsesi diçka duket, dhe ju thoni që skema organizative profesionale të jenë në Ministritë e Linjës, autoriteti teknik i rindërtimit, emergjenca civile dhe ana tjetër është... Ato janë paralele, me cilët do të punojnë paralelisht, por në varësinë e Ministrisë së Rindërtimit është në mënyrë direkte dhe me gjithë ministritë që ka... Pastaj janë aktorët që... Pastaj ai autoritet ka autorët e vet, aktorët e vet me cilët do punojë. Dhe janë gjithë ato. Konsulencat projektuese inxhinierike, janë oponentët, janë konstruktorët, janë mbikëqyrësit, kolaudatorët, të gjithë universitetet, shoqëritë të projektimit, edhe të tjera shoqëri, ndoshta edhe shoqëri fondacione donatore me radhë, që do të thotë të gjitha këto nga pikpamja profesionale. Do të thotë edhe donatori duhet të ndërtojë sipas standardeve, do të ndërtojë profesionalisht, do të kemi projekt që duhet miratuar, po mbi bazë të kujt standardi? Standardi që ne kemi propozuar aty, se kemi propozuar edhe për standardin për ta përmirësuar edhe në kushte emergjente dhe në kushtet që kemi folur shpesh për afatgjate. Por në kushte emergjente përmirësohet shumë shpejt. Dhe ne kemi marrë përsipër, sepse kemi qenë aty edhe në këto aktivitete, kemi qenë takime, kemi qenë edhe me sismologët. Gjithë IGU-mi ka qenë një përfshirë aty edhe kolegët tanë, mos t'i flas me emra tani, që kanë qenë edhe në media. Janë prezent, janë në grupe pune, janë edhe të grupi punës. Që do thotë ata bashkë me ne, strukturistët, marrin përsipër që ta bëjmë në mënyrë shumë të shpejtë, edhe për tani për ta aplikuar, upgradimin, përmirësimin e parametrave sismik minimalisht. Pra ju thoni, nëse zbatohet kjo skemë, godinat që do të përmirësohen, që do të rindërtohen, ose që do të restaurohen, por në përgjithësi gjithë ndërtimet e Shqipërisë, nesër pas nesër, janë në baza shkencore dhe i rezistojnë tërmeteve në mënyrë më të mirë. Duhet të jenë, por nuk janë të gjitha ashtu. Aktuale jo. Aktualet jo. Prandaj unë kam një pyetje. Në këtë moment që ne flasim, janë duke u prishur godina. Në këtë moment që ne flasim, më ndje, profesor. Në këtë moment që ne flasim, janë duke u marrë vendime për godina të caktuara. Për ditë prishen nga 2 nga 3. Hidhen në erë ose shëmben etj. Në fakt është përmirësuar, do më falësh, është ndalur dhe kjo. Do të thotë, ja dhe kjo është një element që unë mendoj nga gjithë shka që ne profesionistët kemi mundur të themi kudo, shteti, qeveria e ka përthithur dhe tani e ka aplikuar dhe e ka ndaluar të prishurën pa vendim më të detajuar profesional. Do të thotë, nëse një pjesë u prishën dhe në fakt një pjesë e madhe atyre për të prishur ishin, dalloheshin edhe me sy të thjesht, mundet të themi e nxituara për t'i prishur pa bërë ekspertizë, se ndoshta për të gjetur shkaktarin në meradhë. Kjo është pjesë e timeve? Megjithatë ajo është pjesë e timeve për të kapur personin që ka kryer, dhe themi krimin, po e quaj, nëse do të quaj ashtu, apo ka kryer është bërë shkaktar për dëmtimin. Po ne, profesionistët, nuk merremi me këtë pjesë. Në fakt, ne nuk na shqetëson se kush person e ka bërë dëmin prej gabimit të vet. Ne na intereson kush është shkaku dhe jo personi që shkaktoi këtë dëmtim apo këtë nivel të dëmtuarit të objektit, me qëllim që profesionalisht shkakun ta mësojmë edhe ta kurojmë, për ta marrim eksperiencën, për ta kuruar me përmirësimet e teknikave, metodologjive dhe kodeve të projektimit siç bën gjithë bota. Kështu që edhe nëse ndonjë objekt u shemb më parë se duhej, për ne profesionistët nuk na ka hequr shumë të dhëna nga pikpamja shkencore, sepse ne ato i dalluam se ku e kishin problemin kryesor.
Ju keni një evidencë të qartë tashmë si grup inxhinierësh, shkencëtarësh, për çdo lloj objekti, për çdo lloj godine. Për çdo lloj tipologji objekti. Keni një database Po shumë. dhe ky database është vetëm Durrës, Kurbin apo është edhe nëpër Katunde, në kudo që është? Unë them duhet të jetë kudo, por jo unë i përfshirë në kudo. Do të thotë ne shoqata, të gjithë aktorët që jemi, ne e kemi tablon shumë të qartë të shkallës së dëmtueshmërisë, të shkaqeve të dëmeve, jemi thuajse gati ta finalizojmë për të thënë se kur ka qenë shkaqet. Jemi gati të themi se si duhet të përmirësohej se nuk është e përmirësuar mjaftueshëm gjithë procedura e shkuarjes drejt asaj që të përfundohet dhe të finalizohet me sukses kjo punë. Prandaj dhe kryeministrisë apo qeverisë ja kemi propozuar tani që le të jemi pak vonë, duhet të ishte bërë më shpejt. Po edhe eksperienca e kujtdo prej nesh nuk ka qenë ditët e para e mjaftueshme për ta marrë përsipër këta që sot e marrim. Pra, ky propozim që bëhet nga shoqatat, inxhinierët, trupi akademik, po, të gjitha, private dhe entet e tjera si i gjeumi që janë aktualisht në aktivitet. Pra, nuk është një iniciativë që ka lidhje të bëjë me politikën, është thjesht një propozim shkencor, por që ju doni të paktën përkohësisht të shndrohet në një autoritet ndërtimor. Të ngjashëm me entin e banesave, domethënë, por në këtë rast me më tepër kompetenca. Dhe prisni një reagim nga qeveria. Po, dhe shpresojmë që në mos totalisht, shpresojmë që mjaftueshëm do të na i konsideroj edhe do të jemi bashkëpunëtor të denjë që së bashku të krenohemi kur të ketë mbaruar procesi. Po nëse nuk ju konsideron, çfarë do të thotë? Nuk do ta paragjykoj, sepse e kam vënë re që pak nga pak jemi konsideruar, kështu që kam shpresë që do konsiderohemi. Pak nga pak ju shpresoj do konsiderohemi. Kemi qenë në pak të organizuar dhe prap na ka konsideruar. Tani që jemi më shumë të organizuar dhe me siguri që ja kemi dhënë edhe ndjesinë që ne e kryejmë, se ndoshta edhe s'ja kishim dhënë të plot ndjesinë që jemi të aftë për ta kryer. Edhe ndoshta edhe prandaj ju është drejtuar edhe të huajve. Po edhe ne i kemi të huajt në midis nesh, që do të thotë ne guxojmë edhe duke i patur lidhjet edhe konsulencat me homologët profesionistë. Kur thoni për të keni parasysh konsulentët izraelit që erdhen? Kam parasysh në eksperiencat e tyre të ndryshëm aktor që na kanë ardhur. Edhe izraelitët për diçka, jo për gjithçka, edhe polakët për diçka, jo për gjithçka, kudo për diçka, na ka dhënë eksperiencë, po jo për gjithçka. Mund të themi për më shumë, jo këta që përmenda, po më shumë eksperiencë na ka dhënë, edhe që ne bashkëpunojmë. Le ta fillojmë. Kolegët tanë të Universitetit Prishtinës, të cilët kanë qenë në sasi dhe në cilësi shumë pranë nesh, vullnetarisht, grupe bas grupesh, pedagogë dhe para një javë, ditën e premte, ditën e enjte, erdhën edhe 40 studentë bashkë me profesorët e tyre. Dhe në mënyrë të rastësishme njoftuan që ne po vimë, në shkuptim të rastësishme, për të mos na i penguar agjentat dhe për mos të gjithmonë kështu kanë vepruar. Ditën në darkë, thonë, nesër mëngjes do jemi atje. Edhe ne nëse mundemi, edhe unë me kënaqësi kam mundur gjithmonë dhe ne për fat kishim të studentët tanë në ditë të fundit të praktikës mësimore. Edhe i kemi bashkuar, edhe atë ditë kemi qenë 75 vetë që kemi shkuar edhe kemi shkëmbyer, nuk vajtëm për të bërë vlerësime të objekteve, po vajtëm për të marrë eksperiencë të objektet të dëmtuara, të tipeve të ndryshme, për të parë dhe studentët dhe për t'ju shpjeguar njëri tjetrit. Njëherë fliste, njëri ligjëronte para studentëve një kolegë i Universitetit të Tiranës, ne ishim disa nga Fakulteti i ish-zv.Dekanit. Me në krye ish-zv.Dekanin që jam unë, që i drejtoja, edhe kështu që se jam edhe janës shkencore, do të thotë kam pas për detyrë që të kërkoj të bëjmë të trajnime këto ko, të kërkoj të bëjmë dhe unifikimet e këtij formularit, dhe për kuriozitet, edhe ky formulari që ne kemi quar për ta përmirësuar qeveria, është krijuar edhe nga një grup pune që formoi universiteti. Unë kam qenë kryesuesi i grupit të punës edhe i emëruar me vendim nga dekani im, që të kryesoja grupin e punës për t'i propozuar qeverisë një formular. Ku e keni këtë formularin? Edhe kemi formularin. Edhe i njëjti formular, se më qëlloj mua, t'isha kryetar grupi pune, përgjegjës grupi pune edhe të shoqata këtej me gjithë profesionistët, edhe isha edhe përgjegjës i grupit të punës me vendim atje.
Edhe sigurisht, duke patur eksperiencën e të dyjave, ne prodhuam të njëjtin formular që ja kemi çuar qeverisë. Prodhuam të njëjtin formular të fakulteti, ku unë ja kam përcjell dekanit, ndoshta dekani akoma se ka përcjell lart. Po prodhuam të njëjtin formular të shoqata dhe tek shoqata ne kemi përcjell deri në kryeministri. Mund të tregosh pak formularin kameras, vetëm ngrej lart sepse filmojmë ne. Tani do të shpjegoj edhe diçka, si ta them kështu? Ashtu. Po. Dhe tani ky është formulari, tani të shpjegojmë. Vetëm bëj pak më ballor, po. Po, si është? Jo, nga kamerën e ke përballë. Në rregull, aty është. Se në fakt e atakuat edhe në fillim formularit. Ta shpjegojmë diçka, të mos duket sikur ky është formulari i shpikur deri nga qielli. Ky në fakt ka bazament formularin që qeveria ka përdorur tani dhe ka tregut unifikuar. Thjesht kemi punuar mbi materialin e qeverisë. Ne punuam mbi shumë materiale, në fakt. Për ta, me që morëm detyrën për punuar më shumë, dhe vëmë re që edhe ky materiali i UNDP-së që qeveria ka filluar edhe po e përdor, të unifikuar për fazën 2, sepse shërbej për fazën 2, iku ajo historia e fazës parë me gjitha ato problematika që pati. Por ne morëm si grup pune në shqyrtim 4 formular për të nxjerrë njërin. Edhe njëri ishte vetë ky, që qeveria ka filluar, tjetër ishte formular i eksperiencave italiane, njëra ishte i formular i Eurokodit, edhe njëri ishte i Institutit Shkupit. Edhe ne i punuam të gjithë formularet dhe në fakt gjetëm më të mirën e mundshme që edhe mos bënim edhe rëmujin me që ishte filluar me të formularet dhe me qenë se ky i afroje mirë të gjithave. Nuk keni dash krijoni kakofoni. Po, edhe në fakt edhe i afroje të gjithave, nuk është se nuk i afroje. Dhe kështu që ne përmirësuam këtë. Përse e përmirësuam dhe në çfarë termash? Në disa terma që i kemi përmendur, kemi shpjeguar tek letra që i kemi dërguar, ja, është në përfaqe, është shpjeguar se çfarë. Edhe për ta me qëllim që sepse ka për detyrë formulari 2, ka ca detyra formulari 2, që duhet t'i kënaq profesionalisht, me qëllim që të punohet, bëhet i vlefshëm për fazën e tretë. Edhe ato 3 detyra që ka, që mos t'i përmend këtu, nuk i kryen edhe aq mirë ky formulari që po punohet. Kështu që duhet përmirësuar me ato që themi ne. Edhe çfarë, nëse më jepni kohë, unë po nxitoj në fakt për disa arsye. Unë nxitoj se dua të iki shpejt që këteja, unë nxitoj se kam hallë zemona ngrenë në gjepa thënë, unë nxitoj se do iki në Durrës, sepse kam shumë punë për të bërë akoma, se ajo zv.Dekani këto ditë nuk kishte punë, se ne kemi filluar pushimet ai deri në datë 6. Kisha një orar vetëm për të bërë. Se përveç të tjera duhet bëja edhe orarin e mësimit. Atë isha duke përfunduar, atë do ta kisha mberë, Ka mundësi tani si ta dekani që një grup tjetër mbas se po i punon atë, kështu që jam si shliruar nga ca punën atë nga fakulteti, edhe kam unë atje për të punuar me bashkinë, me komunat, me drejtoritë arsimore që po punoj gjithë ditë, do më vinë ata të Prishtinës, ndoshta nesër, e do i bashkojmë edhe atyre, mund ta vinë edhe homologë të tjerë që kemi kontaktuar e do bëjmë me ta do punojmë. Kemi shumë punë për bërë. Ti lexoj vetëm këto se çfarë përmirëson kjo? Lexoj, do i mendon që është e rëndësishme. Ja, këtu janë te kjo letra që i kemi dërguar neve kryeministrisë, themi edhe se çfarë përmirëson ky formulari jon. Ky përmirëson. E përmirësoni. Jo se ai që është nuk e prek, nuk e ka. Po ky e përmirëson përcaktimin e shkaqeve të dëmeve. Po. Ky e përmirëson kategorizimin e objekteve të dëmtuara sipas tipologjisë së ndërtimit dhe shkallës së dëmit. E përmirëson. Pastaj ky mundëson përcaktimin e kostove për njësi për metër katror ndërtimi. Se ai që është nuk e mundëson dot fare. Po formulari i fazës së dytë që quhet ky duhet të ta mundësoj këtë gjë. Edhe ne, ashtu si e kemi përmirësuar, tani ai e mundëson. Se është e nevojshme për të bërë ajo. Përmirëson përcaktimin e metodologjisë së ndërhyrjes, që do t'i duhet fazës së tretë. Nuk e bën dot metodologjinë e ndërhyrjes në shkallën e duhur profesionale, nëse merr vetëm aq informacion sa t'jep ky formular tani. Duhet diçka më shumë. Mundëson përdorimin e të dhënave të mbledhura deri tani nga ai formular që është. Që do të thotë, të gjitha dhënat që është mbledhur me atë që është punuar deri tani, ato vlejnë, që të gjitha. Por atyre që deri tani janë përdorur me të, i duhen shtuar vetë ca element dhe pastaj nga kur të bëhet ndoshta aprovimi i kësaj, të gjitha janë të duhurat pastaj. Edhe ato që na mungojnë tek çfarë është bërë deri tani, ky i mundëson që shumë shpejt t'ia plotësojmë dhe ato për objektet e përfunduara në ekspertizë tanishme. Pastaj përmirëson ndjeshëm terminologjinë teknike, duke i eliminuar kufizimet e hasura gjatë përdorimit të atij formularit aktual. I cili në fakt kishte edhe ca lapsuse në terminologjinë e përkthimit. I kishte edhe ca lapsuse, edhe bënte të vështirë në një interpretimi se si do të plotësojë disa rubrika. Kjo është baza e asaj çka ju kërkoni. Pra, çka kërkoni dhe uroj që t'ju marrin parasysh.
Profesor, unë i kam kalu gjitha limitet, me gjitha të. Uroj që zoti dekan të reflektoj dhe me siguri. Shpresojmë ta anulloj atë vendimin e dorëheqjes, sepse po punon edhe rektori edhe të gjithë edhe ndoshta do ta bindin që ai ka bërë gabime dhe do ta anulloj. Nuk do të merrem me të pjesën se nuk kam kohë. Dhe pjesa tjetër që është e rëndësishme, uroj që qeveria këtë që ju i paraqisni ta marrë për bazë, sepse tek e fundit nuk bëhet fjalë vetëm për profesor Agim Seranaj, po bëhet fjalë për një komunitet të gjerë shkencëtar, sa ishit 150 kemi qenë, 150. Mendoha që një pjesë mungonin të parën, kanë ardhur të tjerë të dytën. Do thotë mundet po ti marrësh në ombrellë, mund të jenë mbar 200 ca. Okej. Falenderoj shumë. Unë do të them në një gjë kështu, të shpejt mos. Mund të më thuash, një gjë të fundit patjetër. Do të them dy gjëra, në fakt. Që njëra gjë është mënyra e të punuarit. Ka mënyrë të punuari pasiv do të thosha dhe aktiv. Që do thotë në grupimin se si punojmë në këto kohë, ka nga ata që mirë presin por në mënyrë pasive ti përfshish, ka nga ata që nuk durojnë të presin, si që jam unë pjesë, me gjithë grupit, që edhe ofroj, pra jam aktiv. Do thotë, nuk pres edhe që të mjapësh, po dua edhe të marr ato që s'ka shkuar mendja të mjapësh, e të bindi që duhet në japësh. Edhe kolegët tanë të Prishtinës të e quajtën kështu, kur ne diskutonim të ditë. Ata thoshin, ne kemi një zakon, sepse i thoshim edhe që mos doni në një shkres juve në një ftesë për të ardhur, ne kemi një zakon, thoshin ata. Që për të mirë shkohet me ftesa, për dasma kështu. Kurse për të keqë, vakira e gjera nuk shkohet me ftesa, po duhet paraqitesh, edhe të japësh atë që duhet. Kështu që kjo është njëra gjë që duhet të kuptohet mirë që midis nesh ndodh. Pasiv dhe aktiv. Edhe ndoshta këtu ka edhe ndonjë element që të jetë trumbulluar ndonjëri. Ashtu si kundër, unë dua t'ju bëj qytetarëve një po themi tregje vëmendje, ta quaj apo një ti bëj qytetarëve dhe pastaj caktojmë etiketën, se nga etiketat kohët e fundit e kemi pësuar të tërë. Ose le të themi një porosi, që të jetë vëmendshëm, të jenë vigjilent me objektet e tyre. Pse? Sepse në objektet e dëmtuara ka konflikte interesash. Për ata që po shkojnë të ndërhyjnë. Do të thotë, atje mund të shkojë ai që ndihet se i është dëmtuar objekti për fat të tij. Edhe ai mund të jetë projektuesi. Ai mund të jetë ndërtuesi, ai mund të jetë supervizori. Ai mund të jetë kushdo që e ndjen se ndoshta dëmtimi është për shkak të tij. Dhe të gjithë atje ata që mendojnë se dëmtimin e kanë kryer ata, shkojnë me konflikt interesi për ta rregulluar dëmtimin. Shkojnë për ta mbyllur në mënyrë të shpejtë dhe jo profesionale. Dhe nuk ka se kush deri tani përveç qytetarëve vet ta menaxhojnë e të jenë të kujdesshëm për këtë. Të mos lejojnë të ndërhyjnë në objekt asnjë mistri, asnjë llaç, asnjë gjë, nëse s'ka një dokument për ndryrë. Nëse s'ka një lejë të aprovuar nga shteti, minimalisht. Kaq qytetari mund ta bëj. Me çdo drejt po hyn në objekt për të rregulluar, kushdo qoftë ai. Qoftë administratori, qoftë firma, qoftë agimi projektuesi. Kjo që më thatë në fund është shumë e rëndësishme. Sepse eksperiencën në treg e kemi shumë të madhe dhe dim të orientohemi sakt profesionalisht. Profesor, të falenderoj shumë, të uroj gjithë mira, të uroj që të takohemi për lajme të tjera dhe më të mira. Unë pres që Fevziu të më thras në emision, sepse atje që ku kam një ekran të madh dhe i tregoj këto për qytetarët më shumë, që t'jenë të orientuar mirë, sepse janë të shakërduar fare nga çfarë mund bëhet, si do bëhet, kur do bëhet. Nuk e di pse mendoj që Fevziu do të thrasë shumë shpejt në emision. Sepse ka një ekran të madh atje ai, ka dhe një shkop që drejton mirë aty. Po. Faleminderit. Po të kaloj tek Fevziu. Faleminderit shumë.